Inclusive, não é mais, nem estou lá. Ah? A vendinha, trego. Trego as uma corda, nem lhe ponho e ó. E a me deu de rar, dá-lhe. Contrato teve, não, nem me dia, tá? E não é. Zotri, a mundë të përësit e diçka tjetër. Si vazhdojnë fermerët, si, a ka prodhim si vjetë më zëqeja, berati? Zëqeja ka shumë prodhim, problemi do jetë krizë. Se puna ka rënë, prodhim një ashtë i tepër dhe eksport nuk ka, ka një zotë e bëfë mirë. Qërë prodhim ishtë kë? Domate e vendit. E kujtë zone? Berati. Berati. Berati duket se ka futur goxha prodhim, po vazhdo e kështu, Berati e do betë katastrofë, Berati lushi. Pse? Prodhimi tepër. Me sa është domatja sot, Kastraveci, Kungulli? Domatja këtu është 800 lek, se ka marru 700 lek, për është 800 lek. Kastraveci? 800 lek, ka marru 300 lek, për është 500 lek. Kungulli 700 lek, ka marru 700 lek e është, jo ka marru 500 lek. Si duket puna këtë e muzeu dëshmarve? Nga punë të nga që ka njërës të? Për të tregu? Ka shustire për ne. 2300. Jo me kam pas mirën. Për të tregu? A ka punë? Qa punë ku ka me të tani që ka ndodhë, këshu qa punë ka me? Ku ka punë? Kush del jashtë? Për një ora fatë që ka njërës, ku do vetë të tregu? Të thashtë 2300, ne? Sa ka u keni trektar? 10 vjet. Po punizimi nga lushnja, ku e merni, si duket, po vjen, po bëhet? Vështirësh. Qfar për duke sheti sot, për shumë karota, lakra, salata, spinaci, ku janë marë? Të janë marë në Berat, të shetarë. Sa të mirë, lirë, pa, 900 lek portokale. Po, spinaci? 900 lek, 700 lek spinaci. Salata? 700 lek salata. Karota? Karota është 800 lek. Lakra? 700 lek. Të gjitha këto prodhimet Beratit? Po, po, Beratit. Berati ka bërë gogja prodhim? Ka, jam fshatra tani, gjitha e këthyra në në Greqia dhe po përën gjithë të bërë. Limoni sa është? Limoni është 1000 lek. E si, kam bërë tregun edhe, sa ndërë, sa këti? Jo, jo që, sa i kjeve edhe. Për sa ko do që ndroni këtu ju kam thënë? Nuk e dimë. 3.000 lek, 2.500. Ka kushtë të? Në bojë gjithë që në marrë. Gjithë që? Marrë. Ku me tim gjenë, ne dhe sot shu e në rrënë në bojë? E ditë e parë? Ku me redhesh? Ditë e parë sot këtu? Po, në ditë e parë, ka. Zotri, më thuaj, si po e mban familje në këto ditë? Me zërë, jam, me zërë, jam. Qa të dërë punoj tu, po së dore me mundu këtu, qa daj. A të lejojnë të punosh këtu? Me frikë, me frikë.